Përshëndetje, Jonuz. Përshëndetje. Mirë se të gjitha. Mirë se erdhe. Po, unë erdha të shi këtu të kjo zyra jote e punës me të takua, po ti i paske morë kresht një këtë një këtë një dhe dashke me nëjë gjallë dhe i herë me shka shënë ti. Po, e vërtet është që kam të të tikës nuk desin ku. Dhe unë jam në pragun një pranimit, një pranimit dhe një punës shumë të një pranimit dhe një punës shumë të male, sepse cikli kreshnikëve menohet që të kaloj në pasuri ndërkombëtare e UNESCO-s, dhe unë me një grup shokësh, e mi që është mi, profesora sigurisht, jena duke përgatit ciklin e kreshnikëve. Edhe unë kam grumulluar disa libra si të përsi gojore shqiptare, si kreshnikët, kreshnik kam kreshnike, të pedagogëve dhe të letërsisë si Alvin Penin, Koljakovën, përgatit një kam kreshnike tjetër, një libër me kam kreshnike të përgatitur nga profesor doktor Zyber Neziri i Universitetit Prishtinës. Dhe kështu që unë gjeta një moment dhe ti më gjete këtu se më kërkove me baj dhe, po unë e baj dhe këtë punë. Aktivitetet tona janë të vazhdueshme faktikisht. Unë kam edhe një libër i cili i kushtohet gjeniut të qyftelis Mark Mesuli, ja kushton gjeniu të qyftërisë dhe njerë, pra ndo shyti i pukës. Dhe kjo është një vetëmtari që është jashtëzakonisht. Qa janë të dosje tjera këtu që i për i shofun? Këtu janë dosje... Po janë kurios, qa ka në mrenë? Dosje krimish, ja këtu kam lelë disa nga kanë kreshnike, të cilët dhe pritët edhe një dritë botimit, muj e Kalevice Marku, dhe fjala. Këtë e në mlirë nga lautarët tarën për shemëll, Ahmed Duli Zagors, nga këto, kurse kam grumulluar mi 2000 vargje të tjera nga të tjert, dhe sigurisht edhe vetë jam mundua që të skrivem në i diçka. Ti nështë edhe me dvetë shumë, ku kom edhe... Ja, edhe i gjohë tjetër po më bënë për shtypje. Po shë tonë këto lahuta këto sipër. A, lahuta. Ta është lahuta është... E vërteta urë që... Unë nuk jam në mjeshtri lahutës, por njerëzit mi bjenë, lahuta ima është kjo. Ajo, kega ta mënë lahuta e vjetër, me kryet të dhisë. Edhe kja është e përnume nga dorë eme, në vitin 1000, ose më amirë me thënë para 32 vjetës nga dora eme. Këtu ka një diçka interesant. Kjo lahut që shifni unë një me filmua është ardhë në arbreshte Italisë. Jashtë danë një personit cili ka punua atje në Itali, në Kaliforni. Në Kaliforni, më falë, në... Kalabri. Në Kalabri. Edhe, ma ka pru për ta... Regullua, për t'i bumbi ishtin, për t'i gëdit harkun, e kështu më rrath. Por, diçka pak ma veçantë. Plaka, 85 vjeqe, në Kalabri, i ka thonë, dëzjo biro, në Shqip. I ka thonë, kur jam martu, që ka marrë nuse, një ke lahut ka kënë shpitë tonë. Edhe pra, që këtë duhet këtë mi që në vetë edhe është mi simbol, po të rujtë unë... Edhe kjo ka të mund me kryet e lise me... Ashtë, kurse këtë vjetra, edhe kjo ka arë për të rëgullua pak, për të rëgullua vetë, se mi bjenë, me i mund bjeshtin e shumë, me rao. Jo, ke ka kënë dhia me rritën duke si, po s'ka pas brinat më të mëjë. Ka kënë tisa e lërë, kjo. Kështë më në mikon, dhëtë, por ama nuk rri pale të zua. Po kjo, këtë meni në shëgjët.
simpoziumin shkencor që është bërë në qafën e Përdelecit. O, po kjo është bërë të hoteli jem? Në 2013, në 2013. So. Edhe, këtu ka jeshtë zakonisht, ka kumtesa me vlera shumë të mla. O, se pas kam zjetë ala këtë libër, duhet shumë të mla. A, nuk di, ku di se si të ka të uë. Ja, për shumë, se... Janë në veshje burrash. Këtu flitet, në simpozium flitet për vlerat, jo vetëm gjallë dhe ku është një lahu dhe varun atje, jo për vlerat, më thanë, të besës, të burnisë, të mikpritës, por për të gjitha, se si, për venet që atje kanë linë dhe kreshnikët. Dhe këtu janë disa njërë që kanë urëntuar, Këtu që janë profesor, doktor nga Prishtina e nga të katër dhe katër antë, si me thamë. Këtu fitët dhe më në fund dhe për logën e bjerë dhe miset dhe për miset e logët bjerëve. Kjo është një pasuri jeshtë zakonisht e male që ja ba Këlmenit dhe bravo e qoftë edhe kryetarit komunës që në nësot, i cili ka kryo mundësin edhe ka sponsorizua të liber, për të lanë si pasuri kontare e Këlmenit dhe Kresh Shqipëris. Të gjitha të fotografume, nga mledit, nga miset, nga logo bjergjë, pra 2012, 2013, kumtesat janë duke dhanë kumtesat, profesorat duke dhanë kumtesat të ndryshme. Faleminderit, sepse ishte një rasti i noshta, por unë mora shumë gjona me vlerë, edhe do mundohem me i pasirua edhe me i nxjerr dikon të paktën që ata që duhen t'i kenë. Po, unë jam Këlmenas, po nëse unë kisha me ta dhënë një fragment të kësaj pasurie për shumë për Këlmenin. Okay. Kjo është me okull me njenë. Po shumë mirë, me kënësi. Kjo është me okull me njenë, e ju të rridu Gjehovën për vënë, e djeshkë të minja vo, një kongë trima dhe me jam knua, ose gjithë monë o metën në dhogore, o jo sushtruan, o asë kuro këto troje. Lumë goja, Faleminderit, mërë, një kua më dohtë, se dhe ju një Këlmenas dhe ju përkër dhe ju kja pasuri e me vlerat të mla. Faleminderit, se vlerat Këlmenit i arritni edhe ju që nuk keni harrua, por jo vetëm harrua, por edhe punua në mënyrë të vazhdueshme për t'ja pasqyrua, për t'i marrë nga folklori, për t'i marrë gjalla gjonat dhe për t'i futë në kongë, cilat pasanejna janë të pavdekshme. Faleminderit. Zani, konga, lahuta, janë të pavdekshme. Lumë të goja, lumë dora, faleminderit edhe për këtë mini intervist e improvizu me pa nej ashtu të veçon, por ishte gjithë shka kënaqësi, faleminderit.